Kryeministri Edi Rama deklaron se nga 18 maj do të hapen kufi dhe afro 90% e bizneseve do të përfitojnë, ndërsa mjekët që janë pjesë e komitetit e ekspertëve sigurojnë se nuk do të ketë një valë të re të pandemisë në shtator. Në një raport posaçëm për Shqipërinë, Banka Botërore thotë se pandemia do të shkatërrojë vendet e punës dhe do të mbyllë edhe bizneset e shëndetshme. Ajo parashikon ulje të aktivitetit në sektorin bankar si pasojë e shtyrjes së kredive. Gjykata Europiane të Drejtave të Njerëzit njeh ligjin e pronës të miratuar në vitin 2015 si mjet efikas për të kompensuar ish pronarët. Në një vendim të marrë sot, ajo vendosi të shpallë të papranueshme ankesat ndaj këtij ligji. Tragjedi në një familje në fshatin Dushnik të Beratit, 3 anëtar të saj humbën jetën në orët e para të mëngjesit teksa po pastronin një pus 9 metra të thellë. Dyshohet se shkak është bërë prania e gazit dhe mungesa e oksigjenit. Gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka lënë në burg Ariol Halila, i cili akuzohet se ndihmoi autorët e atentatit ndaj prokurorit të Durrësit Arjan Doja. 2 persona të tjerë janë ende në kërkim për këtë ngjarje. Ka ndërruar jetë në moshën 84 vjeçare arkitekti dhe piktori i njohur Max Velo. Prej disa ditësh ai ishte i shtruar në qendrën spitalore Nën Tereza për shkak të komplikacioneve nga anemia. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në lajmet orës 19:30 do të jemi së bashku për t'ju njohur tani gjërësisht me të gjitha informacionet e përgatitura. Data 18 maj do të shënojë një lehtësim të ndjeshëm të masave shtrënguese të cilat u krijuan si pasojë e pandemisë së Covid-19. Në një takim me Komitetin Teknik të Ekspertëve, Kryeministri Edi Rama tha se do të nisë hapja e kufive, ndërsa 90% e bizneseve do të jenë në punë. Kryeministri ka zhvilluar një mbledhje online me Komitetin e Ekspertëve, ku ka zbuluar dhe emrin e drejtueses së tij, pas afro 3 muajsh që ky komitet funksionon. Doktoresh Mira, se edhe kryetare e komitetit, se na çmendën kush është kryetaria e komitetit, kryetari e donin burr në fakt, po me gratë kemi edhe suksesin. Nga 18 maj, 90% e aktiviteteve do të jenë të hapura, ndërsa vetmit që ende është në diskutim është transporti publik. Kërkojmë akoma të gjejmë një formulë kompromisi ende se si mund të jetë, ndërkohë që gjithë pjesa tjetër faktikisht do çlirohet ndjeshëm. Kuptohet duke evituar grumbullimet me më shumë se 10 persona. Pastaj do të vi procesi i hapjes edhe të flukseve për të hyrë në Shqipëri. Aty do të jetë një tjetër sfidë të respektohen rregullat e vetë karantinimit. Pas masave liberalizuese, ekspertët bëjnë apel për kujdes. Mjeku Dritan Kalo ndërkaq siguron se shtatori nuk do të sjellë një valë të shtuar të prekurve, por kujdesi sipas tij duhet vijojë të jetë primar. Nuk do të ketë një kthim mas të valës Covidit në rrjesh, por do të ketë thjesht Covidi do të jetë i përzier në infeksionet e tjera respiratore stinës. Javët e fundit janë 3 fishuar testimet dhe Ministria e Shëndetësisë, duke u referuar shifrave të vdekshmërisë nga Covid-19, flet me optimizëm për situatën. Prej 9 ditësh nuk kemi asnjë humbje jete. Treguesit që janë flasin që e kemi të kontrolluar dhe ne propozojmë që kjo strategji të vazhdojë. Ekspertët minimizojnë mundësinë e qarkullimit të virusit përpara marsit. Rezultatet që kam parë nuk mendoj që ne kemi pasur Covid që më përpara. Rikthimi në normalitet do të vazhdojë të jetë i shoqëruar me fushata sensibilizuese për të vijuar me masat mbrojtëse që kërkojnë distancim fizik dhe higjen të lartë personale. Gjatë këtyre 24 orëve të fundit janë regjistruar 10 raste të reja me Covid-19, ato janë identifikuar në 4 qytete. Tirana, Kruja, Shkodra dhe Kamza vijojnë të jenë qytetet më të prekur nga Covid-19. Gjatë 24 orëve të fundit 10 raste janë shënuar në këto 4 qytete. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 275 testime të reja, nga të cilët 10 prej tyre kanë rezultuar pozitiv. 3 prej tyre janë në Tiranë, 3 në Krujë, 2 në Shkodër dhe 2 në Kamës.
Prej më shumë se 2 muajsh në vend numri të prekurve arrin në 842, por vetëm 206 persona janë të infektuar aktiv. Në të gjithë vendin janë identifikuar 842 qytetarë pozitiv, ndërsa 605 prej tyre tashmë janë të shëruar. Në të gjithë vendin aktualisht janë 206 persona aktiv me COVID-19. Pjesa më e madhe e personave të prekur janë asimptomatik dhe ndiqen nga mjeku i familjes. Në të 2 spitalet Covid po marrin ndihmë mjekësore 38 pacient duke shënuar ulje të lehtë të rasteve në terapi intensive, krahasuar me një ditë më parë. Në spitalin infektiv dhe në spitalin Shefqet Ndroqi janë të shtruar 38 pacient dhe vetëm 7 prej tyre janë në terapi intensive. Me lehtësimin e masave, ekspertët rekomandojnë që qytetarët të respektojnë masat për distancimin social dhe higjienën personale. Në një raport për Shqipërinë, Banka Botërore thot se kriza e shkaktuar nga pandemia do të shkatrojë vendet e punës dhe do të mbyllë edhe bizneset, të cilat deri në këtë moment e konsiderohen si të shëndetshme. Raporti parashikon dhe një ulje të aktivitetit ekonomik të sektorit bankar. Banka Botërore vlerëson se kriza e pandemisë së COVID-19 do të lërë pasoja të gjata për ekonominë shqiptare, pasi pikë së pari po shkatron vendet e punës, sidomos për punonjësit e kualifikuar. Në raportin diagnostikimi sistematik i vendeve, grupi Bankës Botërore thot se kriza shëndetësore do të detyrojë shumë punonjës që të rrinë në shtëpi, duke paksuar të ardhurat e familjeve dhe duke çuar në mbyllje të bizneseve. Shumë familje do të përballen me vështirësi ekonomike, ndërsa vendet e punës do të shkatërrohen dhe disa të punësuar do të duhet të qëndrojnë në shtëpi për shkak të karantinës. Në masën që kriza do të detyrojë edhe bizneset e shëndetshme të mbyllen, duke prishur zinxhirin e furnizimit dhe duke hequr nga puna punëtorët e kualifikuar, shoku do të lërë pasoja afatgjata. Kjo situatë do të vendosë në vështirësi edhe sistemin bankar, thot Banka Botërore, megjithëse fillimi i krizës së pandemisë e gjeti atë të mirë kapitalizuar. Hyrja e krizës i gjeti banka të mirë kapitalizuara dhe me likuiditet, por ato do të përballen me vështirësi për shkak të shtyrjes së kësteve të kredisë dhe perspektivat e tyre të biznesit zvoglohen ndjeshëm. Sipas Bankës Botërore, Shqipëria pritet të jetë vendi i dytë më i goditur nga pandemia COVID-19, ku prodhimi kombëtar vendas do të ulet me -5% në skenarin bazë, nëse masat bllokuese vazhdojnë deri në fund të qershorit dhe me -6.9% nëse kriza shëndetësore do të zgjatë deri në fund të gushtit. Krerët e institucioneve të pavarura kanë raportuar sot përpara kuvendit. Guvernatori Zeqo tha se pritet që ekonomia të shëndoshet gjatë periudhës së verës, ndërsa prokurori i përgjithshëm ka folur për një rritje të hetimeve kundër krimit dhe korrupsionit. Pavarësisht të rënies ekonomike që do të pasojë kriza e shkaktuar nga pandemia, vera do të sjellë sipas guvernatorit të Bankës së Shqipërisë një shëndoshje të financave të vendit. Besojmë që periudha e verës do të sjellë një situatë të përmirësuar dhe do të thejë jo vetëm nga ana shëndetësore, por edhe nga ana ekonomike. Në raportimin vjetor që krerët e institucioneve të pavarura kanë zhvilluar me kreun e kuvendit, prokurori i përgjithshëm Olsian Çela, duke u referuar shifrave, thotë se situata paraqitet optimiste, sa i takon luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Ka një përqindje të dukshme në ngritje të numrit të personave të çuar në ndjekje penale për veprën penale të korrupsionit. Kreu i Këshillit Lart të Prokurorisë Gent Ibrahimi i kujton kuvendit detyrimin që ka për të shqyrtuar dekretin e presidentit që po mban peng rritjen e pagave për prokurorët e SPAK-ut, detyrim që kryeparlamentari Ruçi njoftoi se do të përmbushet shumë shpejt. Kuvendi një farë mënyrë të lajt duart me detyrimet e tij në raport me prokurorinë e posaçme, siç është ngritja e pagave. Kryeparlamentari i dha të drejtë dhe kritikave që avokatja e popullit Erinda Ballanca u bëri disa ministrive që nuk argumentojnë përgjigjet refuzuese ndaj kërkesave të këtij institucioni. Ballanca shpreu rezerva dhe për mos lejimin e komisionerëve të saj në objektet e shpallura si karantinë. Është mohuar nga ana tjetër institucioni tonë kontrolli i vendeve të karantinës, megjithëse është një mandat i qartë i institucionit të avokatit të popullit. Ruçi ju kujton institucioneve të pavarura dhe detyrimet e tyre, që në shumë raste nuk respektojnë afatet e dorëzimit të raporteve vjetore, si dhe nuk përmbushin rekomandimet e kuvendit. Ditën e sotme, Partia Demokratike ka akuzuar qeverinë se është duke e çuar drejt falimentimit biznesin e vogël. Për të treguar goditjen që ka pësuar nga pandemia biznesi i vogël, Partia Demokratike ka zbritur në terren për të bërë llogaritjet e humbjes së bashku me disa profesionistë kontabël. Listës së humbjeve ata thonë se tashmë i shtohen edhe taksat dhe tarifat e qeverisë. Asnjë qeveri nuk ka bërë këtë që ka bërë qeveria Rama, që ju merr para bizneseve të vogla, që i merr para më të pamundurve për t'ia uçuar ato oligarkëve dhe gjithë
bizneseve të cilat marrin tendera publik edhe në këtë periudhë dhe favorizohen nga qeveria. Konsulentët financiar treguan përmes kalkulimeve të tyre se paketa e ndihmës së dhënë nga qeveria nuk i vjen në ndihmë biznesit të vogël. Totali i shpenzimeve fikse mujore për këtë subjekt është 307.688 lekë. Pagesat e marra nga qeveria janë 130.000 lekë për punonjësit dhe një pagesë që ka shkuar për 26.000 lekë është për të vetë punësuarin. Subjekti është i detyruar që të paguajë shtesë 148.488 lekë kosto fikse mujore. Biznesi vogël i bën thirrje qeverisë të ulet me grupet e interesit që të shikojë edhe një herë paketat, pasi në të kundërt po shkohet drejt falimentimit. Janë një grup biznesesh në Vlorë të cilat kërkojnë akoma më shumë lehtësi të krijuara nga ana e autoriteteve qeveritare tani pas pandemisë së Covid-19. Drafti i Ministrisë të Turizmit për hapjen e kujdesshme të bizneseve është kundërshtuar nga operatorët turistik përgjatë shëtitores së lungommarrës në Vlorë. Ata kanë depozituar disa kërkesa në Bashkinë e Qytetit të Vlorës, prefektin e Qarkut dhe drejtorinë e tatimeve për të rishikuar fashat orare të funksionimit dhe lehtësimin e masave, kryesisht ato të distancimit. Me këtë lloj mënyre të bërit biznes, ne shkojmë drejt faliment. Distancimi social me protokollin që kemi njëjtur ne është ekstremisht shumë i pa arritshëm. Nëse nuk plotësohen kërkesat, më shumë se 35 biznese që operojnë në shëtitoren e lungommarrës paralajmërojnë për shkallëzim të protestës. Në rast se këto kërkesa nuk merren parasysh, atëherë bizneset do shkojnë në protestë. Përfaqësuesit e këtyre bizneseve kërkojnë mbylljen e sezonit turistik nëse nuk lehtësohen masat, pasi rrezikojnë falimentin. Gjykata Europiane e të drejtave të njeriut ka deklaruar se Shqipëria ka një ligj të përshtatshëm për të kompensuar ish-pronarët, si dhe aftësi për të kompensuar afro 25.000 dosje të pazgjidhura të pronave të cilat janë të regjistruara deri tani. Në një vendim të marrësot, gjykata ka vendosur të shpallë të papranueshme ankesat ndaj ligjit të pronës të miratuar në vitin 2015, duke thënë se ky ligj është skema e duhur për kompensimin. Gjykata Europiane e të drejtave të njeriut në Strasburg certifikoi ligjin e trajtimit të pronës të miratuar në vitin 2015 si skemën e duhur për kompensimin e ish-pronarëve. Me një vendim unanim ajo vendosi të shpallë të papranueshme padinë e njohur si Beshiri dhe 11 të tjerë kundër Shqipërisë, të cilët ishin ankuar për zgjatjen e zbatimit të vendimeve për njohjen e të drejtës së kompensimit të pronave të konfiskuara gjatë komunizmit. Gjykata njoftoi se e konsideron ligjin e pronës 2015 si një mjet efikas për kompensim. Për këtë arsye ajo u kërkoi ish-pronarëve që kanë aplikuar për kompensim që të përdorin këtë mjet nëse kërkesat e tyre për kompensim ishin bërë edhe përpara se ligji të hynte në fuqi. Për sa i përket efektit prapaveprues të ligjit, gjykata e Strasburgut sqaron se ky efekt ka një justifikim të qartë të përdorimit për interes publik. Gjykata u shpreh se aplikuesit për të marrë kompensim nuk i kishin shtëruar mjetet e brendshme për ta përfituar ato, dhe se ata nuk mund të pretendonin mos ishin viktima të shkeljes së të drejtave të tyre. Ajo vlerësoi se duke patur parasysh se ligji i pronës 2015 u siguroi aplikantëve një të drejtë përmes një mjeti efektiv që ata marrin kompensim të plot, pretendimi i tyre për mosbatimin e vendimeve përfundimtare të kompensimit ishte dukshëm i pabazuar dhe duhej të refuzohej. Megjithatë, Strasburgu vlerësoi se në disa raste kompensimi i pronës me këtë ligj është ndjeshëm më i ulët se me ligjin e vjetër, prandaj rekomandon se me skemën aktuale, kompensimi nuk duhet të jetë më i ulët se 10% e vlerës aktuale që ka prona në treg. Sipas skemës që përcaktohet në ligjin e vitit 2015, kompensimi duhet të bëhet në bazë të vlerës që ka patur toka në momentin që është pronësuar nga shteti, mes viteve 1940-1950 dhe në bazë të statusit që ka patur prona në atë periudhë. Nëse sot një tokë është truall dhe më parë ka qenë bujqësore, ajo kompensohet me statusin tokë bujqësore. Pala pa ditë se nisi betejën ligjore në vitin 2006 dhe kërkonte nga Strasburgu që të përcaktonte një vlerë monetare për kompensimin. Në bazë të llogaritjeve të Agjencisë së Trajtimit të Pronave, fatura për kompensimin financiar e fizik të pronave me ligjin aktual kap shifrën e 600 milionë eurove, ndërsa ish-pronarët pretendojnë kompensim për një vlerë prej 4.9 miliardë eurosh. Pas më shumë se sa një viti bllokimi total, gjykata e lartë ka nisur së fundmi nga puna me një stok prej më shumë se 35.000 dosje të mbartura. Vendimet e para i përkasin rekurseve administrative të depozituara në këtë gjykatë, të cilat qëndronin në arkivat
e gjykatës së lartë. Kjo e fundit do të nisë të funksionojë me 4 gjyqtar nga 19 që përcakton ligji organik që duhet ketë në trupën e saj. Në gjykatën e lartë do të shqyrtohen çështje emergjente, kërkesat për pezullimin e ekzekutimit vendimeve, si dhe shqyrtimi rekurseve të çështjeve të themelit. Do të flasim tani për një ngjarje të rëndë e cila ka ndodhur mëngjesin e sotëm në një fshat të Beratit, aty ku 3 persona kanë humbur jetën brenda një pusi ku kishin hyrë për ta pastruar të 3 anëtar të njëjtës familje. Pastrimi i pusit u ka marrë tragjikisht jetën 3 personave në fshatin Dushnik të Beratit. Sipas policisë, viktimat janë babe, birë dhe nipi, të cilët ishin futur për të pastruar pusin e ujit të pishëm, por humbën jetën nga asfiksia e gazit. Kamber Hoxha, 75 vjeç, ishte futur i pari për të pastruar pusin dhe më pas ishin futur për ta ndihmuar edhe djali dhe nipi i të moshuarit, Neim dhe Gentian Hoxha, 46 dhe 45 vjeç. Ngjarja ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të sejntes. Burime në vendin e ngjarjes thanë se 75 vjeçari dhe nipi kanë dalë pa jetë nga pusi, ndërsa Neim Hoxha ka ndërruar jetë në spital. Ishin të afërmit ata që njoftuan policin. Patën vështirësi ekipet e zjarëfisjes dhe policisë për t'i nxjerrë nga pusi. Ne do të ndjekim gjithë procedurat ligjore, do marrim të gjitha masat e duhura për të respektuar edhe rregullat e Covidit, që mos kemi fatkeqësi të tjera. 3 viktimat kanë qëndruar për 30 minuta brenda një pusi prej afro 9 metrash të thellë. Të dhënat paraprake flasin për një helmim nga gazi, por do të jetë ekspertiza ajo që do të zbardhë shkaqet e kësaj ngjarje të rëndë. Gjykata kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ka lënë në arrest Ariol Halilaj, një arrestuar në lidhje me atentatin ndaj prokurorit Arjan Ndoja. Në seancën e zhvilluar me dyer të mbyllura, i riu nuk ka pranuar që t'jap asnjë shpjegim në lidhje me akuzat. Arrest me burg ka vendosur gjykata kundër krimit dhe korrupsionit për 29 vjeçarin Ariol Halilaj, i arrestuar pak ditë më parë në lidhje me atentatin ndaj prokurorit Arjan Ndoja dhe 2 personave të tjerë. Seanca është zhvilluar me dyer të mbyllura dhe mësohet se Halilaj nuk ka pranuar të japë sqarime përballë tokave të zeza. I riu konsiderohet nga hetuesit si bashkëpunëtori dhe personi kyç që kanë ndihmuar Redian Rajën dhe autorët e tjerë duke i larguar me makinën e tij pasi ata braktisën mjetin e përdorur në atentatin e 1 nëntorit në fshatin Shkafan të Durrësit. Avokatja 29 vjeçarit Halilaj ka kërkuar kohë për të njohur me provat. Për këtë ngjarje është arrestuar më herët Redian Raja, i cili vijon të jetë në masën arrest me burg. Halilaj ka treguar përballë hetuesve se ka njohje me 35 vjeçarin Raja, por ka mohuar të ketë marrë pjesë në atentatin e 1 nëntorit ku u plagos prokurori Arjan Ndoja, miku i tij Aleksandr Laho dhe humbi jetën shoferi Andi Maloku. Ndërsa burime nga policia bëjnë me dije se vijojnë të jenë në kërkim edhe 2 persona që kanë marrë pjesë në atentat. Gjykata e Tiranës që ka dënuar me 46 vite burg 24 persona të arrestuar një vit më parë, të akuzuar për krim të skemave mashtruese me të vëshën dhe fshehje të ardhurave. Në sajt e hetimeve ka rezultuar se 20 subjekte që bashkëpunonin me njëri tjetrin përmes faturave fiktive për rritjen e shpenzimeve përfitonin përmes rimbursimit të TVSH-s. Ata i kanë shkaktuar buxhetit të shtetit një dëm rreth 18 milion euro. Avokatët mbrojtës kanë pretenduar se pjesa më e madhe e personave që tashmë janë dënuar me burg nuk kanë pasur asnjë dieni për skemën e mashtrimit, por kanë qenë punonjës të thjeshtë me paga shumë të ulta. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Masat kundër Covid-19 do të vijojnë që të jenë të pranishme në Maqedoninë e Veriut. Këtë të njëjtë aty raportohet për 1 viktim dhe për 33 raste të reja të prekur me koronavirus.
Ministri i Shëndetësisë Zeqo njoftoi se në ditën e nesërme qeveria duhet të vendosë në qoftë se nga java e ardhshme do të kemi lehtësira të masave, pikërisht për orën policore dhe hapjen e disa bizneseve në vend. Mirpo ai njoftoi se temë diskutimi do të jetë në qoftë se janë krijuar kushtet për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Gjatë ditës së nesërme do t'i analizojmë rastet e reja të diagnostifikuara dhe do të marrim vendime. Për momentin mbeten në fuqi të gjitha masat dhe u bë thirrje qytetarëve që t'i respektojnë të gjitha masat. Ministria e Shëndetësisë njofton se sot janë konfirmuar 33 raste të reja me COVID-19. Konform të dhënave të autoriteteve shëndetësore, numri i përgjithshëm i pacientëve të diagnostifikuar me COVID-19 shkon në 1572. Numri i pacientëve të shëruar është 1079, ai i viktimave 89, kurse për momentin numri i rasteve aktive është 404. Në nivel vendi, deri më tani janë kryer 18.168 teste. Karantina ka marrë fund në Serbi, aty vendi po bëhet gati që t'i kthehet normalitetit. 206 persona ndruan jetë si pasojë e pandemisë dhe parlamenti këtë mënyrë se si u përballua pandemia ka quajtur një sukses. Këto pamje në Serbi takojnë së shkuarës orës policore erdhi fundi me heqje në gjendjes së jashtëzakonshme, por një pjesë e masave të kujdesit do të ngelen. Kuvendi Serbis votoi përkthimet të jetës në normalitet, duke quajtur sukses luftën kundër COVID-19. Serbia ka 9.848 raste dhe 206 vdekje, por numri të infektuarve është më i vogli për javë të tëra me vetëm 57 raste të reja. Zyrtarët thonë se ende duhet kujdes. Nga dita në ditë kemi gjithnjë më pak njerëz pozitiv dhe jemi duke shkuar drejt një trendi të mirë. Shpresojmë se shpejt do të kemi 0 raste. Këtu po presim për kartat të personalizuara për autobus. Transportin do të mund ta shfrytëzojnë vetëm ata që janë të punësuar për të shmangur rrezikun dhe atë me masa mbrojtëse. Në Serbi ka filluar gjithçka jetën nga e para përveç shkollave. Akti i fundit do të jetë hapja e aeroportit dhe kufive, që pritet të ndodhë pas 10 ditësh. Jetën e kanë filluar edhe sportistët, por si basketbolistët e Crvena Zvezdës, para stërvitjeve, testi për koronën. Idro Seferi, TV Klan Beograd. Alistair Campbell, ish sekretari për mediat i Tony Blair, ka cituar një mesazh të kryeministrit shqiptar për të argumentuar akuzat e tij kundër shefit aktual të qeverisë britanike Boris Johnson për keq menaxhimin e situatës së COVID-19. Për të argumentuar se sa e pakuptimtë është qasja e qeverisë së Britanisë së Madhe ndaj pandemisë së COVID-19, politikani britanik Alistair Campbell përdori një mesazh që sipas tij ka dërguar kryeministri shqiptar Edi Rama. Këtë, ish sekretari për mediat i Tony Blairit kur ishte kryeministër, e tha në një intervistë për radion publike BBC, ku sipas mediave britanike u shpreh. Më shkruajti sot një mik i imi, kryeministri i Shqipërisë, i cili në mesazh shkruante: "Çfarë dreqim po ndodh? A e kupton ai se çfarë është duke bërë?" Campbell akuzoi kryeministrin Johnson për dështim në menaxhimin e krizës së pandemisë, teksa Britania e Madhe ka aktualisht ndër ritmet më të larta në botë të përhapjes së COVID-19. Ai tha se situatën e kanë menaxhuar më mirë se Britania e Madhe edhe Greqia dhe Italia. Në intervistë, Campbell u shpreh se Johnson nuk e mori seriozisht që në fillim rrezikun që i kanosej sistemit shëndetësor, duke u bërë vendi i fundit në Europë që aplikoi masa bllokuese për frenimin e përhapjes së koronavirusit. Kjo sipas tij ka bërë që sot Britania të jetë e dyta në botë për nga numri i viktimave dhe e katërta për nga shifrat prekurve. Rusia është duke thyer rekorde se takon numrit personave të cilët janë të infektuar me COVID-19. Shohim se çfarë po ndodh aty. Rusia ka aktualisht numrin më të lartë të infektimeve ditore dhe po thyen çdo ditë rekordet e saj. Mbi 11.000 të infektuar të rinj u shënuan gjatë 24 orëve të fundit në këtë vend, një shifër ditore që nuk është arritur nga asnjë vend tjetër deri më tani. Prej rreth një jave, infektimet ditore kanë qenë në rreth 10.000, çka e rendit këtë vend të pesti në botë për nga të prekurit. Megjithatë, numri i viktimave është ndër më të ultit në botë, 0.9%. Ndërsa në Shtetet e Bashkuara janë rikthyer shifrat e larta të vdekjeve ditore që në 24 orët e fundit kanë shkuar në mbi 2.000, duke arritur nivelet e mesit të muajit prill, kur u shënua kulmi i pandemisë. Shtetet e Bashkuara kanë aktualisht numrin më të lartë, rreth 1/3 e të prekurve dhe viktimave në gjithë botën. Megjithatë, këto shifra nuk e kanë ndalur presidentin amerikan që të çojë përpara planet e tij për rihapjen e plotë të ekonomisë. Ai akuzoi sërish Kinën si përhapëse të COVID-19-s duke e krahasuar këtë krizë me sulmin ndaj Pearl Harborit,
që i futi Shtetet e Bashkuara në luftën e dytë botërore. Vatër e re Covid-19 është edhe Brazili që në 24 orët e fundit shënoi 615 të prekur, një shifër rekord për këtë vend. Brazili numëron mbi 8500 viktima dhe afro 127.000 të prekur. Vijojnë të jenë të ulta shifrat ditore të koronavirusit në Itali dhe Spanjë, ku ruhet trendi ditor me më pak se 300 të vdekur dhe nën 2000 të infektuar. E teksa infektimet ditore kanë rënë në mbi 100 në Gjermani, ekspertët paralajmërojnë se vendit i kanoset një valë e dytë infektimesh, nëse nuk bëhet kujdes me lehtësimin e masave bllokuese. Në gjithë globin numërohen 3.8 milion të prekur, prej të cilëve afro 270.000 viktima dhe mbi 1.3 milion të shëruar. Ka ndruar jetë në moshën 84 vjeçare, arkitekti dhe piktori Max Velo, ai vuante nga anemia dhe prej disa ditësh ishte shtruar në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Pas disa ditës që i shtruar në spital, arkitekti dhe piktori i njohur Max Velo ka ndruar jetë në QSUT. Mjekët thanë për televizionin Klan se 84 vjeçari u trajtua në repartin e hematologjisë dhe nuk arriti të përballojë komplikacionet e sëmundjes. Ai lindi në Paris më 31 gusht të vitit 1935. Pas lindjes së tij, familja Velo kthye përsëri në Shqipëri, në qytetin e Korçës, ku kaloi edhe fëmijërinë. Pas studimeve në degën e inxhinierisë së ndërtimit, specializohet për arkitekturë dhe në vitin 1960 merr pjesë në projektimin e parë që u bë në Tiranë. Në vitin 1978, Max Velo u arrestua dhe u dënua me 10 vite burg për agitacion dhe propagandë, dënim të cilin e vuajti në Spaç. Thjesht kishte një pasion për pikturën moderne dhe artin modern. Po, edhe që bija në sy dhe që bëja disa gabime ta zem, kur u bën diskutimi. Po më që kërceja tani. Kjo ja gabimi, Labdrova e dison Gjergon, e di Hilën, e thash ai tjetër nuk janë s'më pëlqejnë. Ja kaq ishte, këto janë. Mi ky shpreh një mendimi normal. Si artista i krijoi në disa gjini të artit, piktur, prozë dhe poezi. Pas viteve 90, Max Velo ka qenë një zë i angazhuar në shumë debate publike, ndërsa nuk ka nguruar të rrëfej detaje nga dënimi dhe persekutimi gjatë regjimit komunist. I ke falur ata që të kanë dëmtuar në jetë? Po nuk është problemi, nuk mund t'i falësh, më Blendi, se ata nuk janë njerëz. Mund të falësh njeriu, po jo këta njerëz, këta s'janë njerëz. Do të ketë rehabilitim të 100 lagjeve, këtë ka bërë me dje së fundmi Bashkia e Tiranës. 100 lagje të kryeqytetit do i nënshtrohen rehabilitimit nga Bashkia e Tiranës. Gjatë inspektimit të punimeve në një blok banimi në Kodër Kamës, Kryebashkia Kuirion Veliej tha se projekti i 100 lagjeve është sinkronizimi i projektit të qeverisë për 100 fshatrat. Projekti i 100 lagjeve ngjan me projektin e qeverisë të 100 fshatrave. Unë besoj që një bashki, qeveri e mirë është ajo që i bën gjitha, kujdeset edhe për tërmetin dhe gjithë pasojat, menaxhon mirë dhe epidemin, por nuk lë pas dore edhe ato që janë punë të rutinë dhe që kanë 30 vite që presin. Për sa i përket punimeve në Kodër Kamës, Veliej tha se brenda vjeshtës banorë do të shpëtojnë nga përmbytjet dhe ujërat e zeza. Gjithë kjo zonë ka pasur një stigmë, pra kush vinte nga periferia i kishte shanset më të pakta për arsim të mirë, e kishte rrugën më të gjatë për të ardhur në Tiranë, e kishte nivelin e jetesës më të keq. Projekti për Kodër Kamzën përfshin ndërtimin e plotë të rrjetit rrugor, ndërtimin e kanalizimeve të ujërave të zeza dhe ujërave të shiut, ndriçimin në rrugor dhe linjave rezerv. Kemi ardhur në fund, parashikimi i motit do të jetë vetëm pas pak, ndërsa më tej është emisioni Stop dhe në orën 21 opinion që ndronë në temë Klan.